Pô, mas tá aqui. Gemos. Pole. Kam qenë shumë e lumtur, sino fëmija i parë, ku ka thirrur mami për të parë, ku ka folur, ka ecur normalisht. Tani ai është shumë i sëmurë, është bie në gjendje gjumi, dhe ku zjollë t'i dhem koka. Tani nuk i kënë asë në kempë. Një të medë.